Këto pulla më duhen për koleksion. Përse? Për koleksion. Në këtë rast, rrethanori i qëllimit për koleksion shprehet me emër me parafjalë. Rrethanori i qëllimit, ashtu si rrethanori i shkakut, i vendit, i kohës, lëvizdijshëm në fjali, pra që mund të qëndrojë në fillim, në fund dhe në mes të fjalisë. Për shembull, për të mbijetuar, njeriu bën gjithçka. Përse? Për të mbijetuar. Është pra në fillim të fjalisë. Njeriu bën gjithçka për të mbijetuar. Përse? Për të mbijetuar, në fund të fjalisë dhe në mes të fjalisë, njeriu për të mbijetuar bën gjithçka. Pra, themi që rrethanori lëvizdijshëm, rrethanori i qëllimit lëvizdijshëm në fjalë. Atëherë, për sot pra, folëm për rrethanorin e shkakut dhe të qëllimit dhe thamë se shprehen, çfarë tregojnë, cilat janë fjalë drejtuese, cilat janë pyetjet që i përgjigjen, etj. Pra, si lëviz rrethanori i shkakut i qëllimit, etj. Ma merr mendje se nuk keni ndonjë gjë të paqartë, gjithsesi, ne flasim dhe komunikojmë së bashku. Për në çështë kemi ndonjë gjë të paqartë. Atëherë, filloj me ushtrimet. Ushtrimi parë, nënvizoni rrethanoret e shkakut. Në bas të pyetjeve pra, nënvizojmë rrethanoret. Avioni nuk u nis për shkak të mjegullës së dendur. Atëherë, rrethanoret e shkakut. Pse? Për shkak të mjegullës së dendur. Është rrethanori i shkakut. Nga lodhja nuk i lëviste dot këmbët. Pse? Nga lodhja. Gjyshi vuante nga reumatizma. Pse? Nga reumatizma. Ata mbetën të zhgënyrë nga rezultatet e provimit. Pse? Nga rezultatet e provimit. Ai nuk fliste nga turpi. Pse? Nga turpi. Pra këto janë rrethanoret e shkakut.